السلام عليكم. أنا أمينة كالابيس، يا ماتورة أنت مدرسة اسمه متفاتي. صدت برسيد ني حديث مع أبو هريرة. نتسي الله شوف ميتا. ترسمتوي حديث إلى محمد عليه السلام. لا دريا ذا فاتشا زودين شوف ميتا قفن. بسمتاري فورت إشت ميمير إذا ميداشر تك الله سسا بسمتاري دوب إذا تجدو نيري كهير. Kujdesu për atë që bën dobi, kërko ndihmë nga Allahu dhe mos u bën pesimist. Nëse të godin dhe një gjë, mos tuaj si kur të veproja kështu, dhe të ndonë të kështu. Për tuaj, ka caktuar Allahu, bëri çfarë bëri. Vërtet fjala sikur, kërkon punë shejtanit. Shënon muslimi. Hadithin me uzimet e mbla, fjalë të këndshme, renditje të shkëqyer dhe dobi të bollshme. Në fillim të këtij hadithi bëhet fjalë për besimin e mirë edhe të fuqishëm. Në fund të këtij hadithi bëhet fjalë për thirrjen në besimin e shëndoshëm edhe në caktimin e Allahut, dëshirën dhe vullnetin e tij. Në mes të këtij hadithi bëhet fjalë për imanin dhe praktikën e tij dhe atit të zemrës. Pra ky hadith është një hadith i dobishëm dhe i bukur.